Ambasada Amerikanë në Tirani ka bërthiri gjyhtarëve nga gjukata apelit në rrethe që ta aplikojnë për këshidhën e larë gjyhtësorë. Mungesa e kandidatve dhe pas shpallës e vendeve vakante ka bërë që ambasada Amerikanë të reagoj në rritin social Facebook. Shqipëria është në prak të krimit të një sistemi të që vërtet i shërben interesave dhe qytetarve saj. Një bëjmë thire gjukatës vetë ndershëm, patriotët dhe me integritet nga gjukatët e apelit që të bëjmë për dhe të i vendit të tyre në këshillin e largjusor, bëhuni pjesët ardhme së Shqipërisë. Thiri ambasadës është është edhe me lingun e gjukatës e lartë, ku mund të aplikojnë për antaj e kshillet të lartë të gjusorit. 10 nga kandidatët për kolegjën kanë kaluar procesin e vetingut, dërsa 4 për tyre nuk kanë mundur të akalojnë tesin e rivlerësimit duke e bërë të pamundu në ngritin e këti institucioni. A fati përfundimtarja aplikimit nga gjushtarët e apelit në rethe është data 6-7-orë, gara dhe të jetë vetëm për një pozicion në kolegjën.